Jemi në zonën e parkës ku grupi verifikus në zbatim të ligjit 119/2020 dhe VKM-s fundi që kemi miratuar për konfiskimin e shtesave pa leje dhe ndërtime pa leje ka verifikuar një ndërtesë tjetër e cila ka rreth 1200 metra katror jashtë lejes, shtesa kati. Në zbatim të vendimit qeverisë ti subjekti, do t'i lehen dy opsione në dispozicion. Opsioni parë është ta parablej pjesën, pra shtesën që është jashtë lejes, me çmimin e tregut të indeksuar, dhe në rasin kur e parablen këto para do të shkojnë në dispozicion të agjensisë së shponsimeve, në mënyrë që të paguen shponsimet që bëjmë për qëllime publike. Opsioni dytë është që ta dhuroj këtë volum ndërtimi, pra shtesat e katit, dhe në këtë rast këto kate shkojnë për në favor të endit banesave për të akomoduar shërbimin social. Dhe në qoftë se nuk zgjedh asnjë nga këto opsionet, atëherë do të konfiskohet në bazë të ligjit 119/2020 për interes publik. Në rast se lotusi zgjedh dy opsionet e para, me një herë kërkon procedurat e legalizimit dhe i gjithë objekti shkon për të legalizuar dhe në këtë rast pra shmanget edhe nga lega penale. Në të gjitha rastet duhet thënë që pavarësisht se ai do ta parablej apo mund ta dhuroj, gjoba do të takohet. Ky është një mesazh, besoj i qartë, dhe grupet po vazhdojnë të verifikojnë në gjithë Tiranën dhe nga Tirana do shtrihet në gjithë Shqipërinë. Kemi filluar nga Tirana sepse kuptohet Tirana ka presionin më të madh, ka intensitetin më të madh të ndërtimeve, por ky operacion apo zbatimi i ligjit dhe i VKM-s do të shtrihet në gjithë Shqipërinë. Qëllimi jonë është të parandalojmë dhe mos kemi më ndërtime pa leje, shtesa pa leje mbi leje të dhëna dhe jo të jemi një agjensi imobiliare. Qëllimi jonë është që ky fenomen më në fund të stabilizohet.